Kaj një lasi? Dhe qaj mina të mina, rusa. Allah i madh, nuk kemi kësho. A s'ti ka plua? Jo. Gjo një më kopë mëre me të? Pa fillu më thëme nga kjo. Uuu, një më shku t'je dhe. Qiko mango edhe pepermin. Ka koncepin cigarën, t'ashtë s'ka. Po jo, nuk duk shu. Duk shu. Po, shumë mirë po dhe dona. Ka po t'u pin cigarën, ka po t'i me ka dy, a? Ja, t'u ja t'ska. Ti një këta ngu një atë, në ta ngu. Po ka dy atë që nuk se të më. Uruj këtë pikët, E, ti të dy t'i vargoj, normal. O, e donë, mo! Që më një kësi thash, ka përshkaj të shkaj të minute. Ta shkjeni me gjermanesht që full, pak nuk më të më shprej bashkë njejtë. Po de? Po, te lurë dhe rore shumë mirë si zdi në kurgjë, pëse së basë të fjore. Jo, pëse! Po shtë në kurgjë, be? Ta shi që e kapa, pëse me lujtë si kur zdi? Pëse ku petit e qarë? Po, dy! Dy shka! Jo, cigare një vape! Po, një cigare një vape! Hajtë mirë donë, mo! He? Mosu kapë të kjo? O për të mirë thonë e kam, dhe ty të nkeq. Êshtë... Vaa! Tipik... Cajat! Më streson. Stresant. Shka stresant? 500 mg. Dhe është në banaturë e blinë. Me ta ashtu stresë, nëse e kjetë është në qeqë, kënë e blinë e s'farë stresantë të dojë. I të ashtë që me të qeqë. Ja, stresë në kukë ta. Nimi dhe popët, nimi dhe do të flasësh me këtë ardhjanë? Se që ka? Qaka? Po, qaka. Qaka? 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 Kja mjeno. Qaka? Po, shumë shumë, në veç ty po duk në keq. Mos të flasë. Qaka? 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 Po? Po? Ja? Unë e shumë, se ka me qaka. Ta fëshkofe, ta fëshkofe duna me njerë. Po, bafshin autit. Ku i notin, vëlla, ty? Hej, pali mjenë. Inatin, inatin e ka me ty. Ani ka gullë dhe të qësë në tjerëve. Jo me ty, ty. Ani shkove me meble rando, për e ta gullë së këty, edhe ty së kur tjerëve të e ka gullë. Me qërë gjunë, dhe më tonë qëtë kënë gjunë ka pa gocë. Ka drejtë. A, të shto? Ka drejtë. Unë e në mashe me qita që hene shtymë balë. A që kemi dhe treja ty për tre. Qëllë sa tjana, shtymë balë. A? Shtymë lullet balë. Kjo pa ka po mua, unë të është që bëhaf shtymë orme ta, hene shtymë lullet balë. Shumë të pëse lyesh. Shumë, në të flakru, i bukurisë. Flakru. Pa me kap jemë mirë. Hu ti të më kam anë një, që kja, hu betë. Jo, po jo, unë kam të qenja. Edhe unë nga halin. Pa me kapri, unë tërë ditë, në që a fut kote. Ja, ti kur pa me kapri. Pa me kapri shë atje, muj. Pjesën më të madhe të videove që dësho është mija, ti ke pa me kapri. Jo, pa me kapri më dojlin, hajke po, që ata ja pa ta njësë. Mu ly pak ma shumë, se kretë videot pa me kapri më dhe që. Unë edhe jashtri pa me kapri. Pasu një nuk kërë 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 një